ai nuk do që të funksionoj shteti. E di që nuk ka rrugë tjetër, shteti duhet të funksionojë si s'ban, ligji duhet të funksionojë si s'ban, ai ka dhënë fjalën, ai u thot për ditë ndërkombëtarve dhe mediave kudo në botë që ne po bëjmë namin për të qenë shteti më i mirë, më i modernizuar, më demokratik, por ai e kupton që gjërat nuk funksionojnë, ne ç'a bën? Ha të vëjë ditë për të shfutuar veten. Heq njërin vetë tjetrin. E mban atë ca kosa konsumohet ai, heq atë vetë tjetrin. Shteti ka rënë praktikisht. Shteti ka rënë praktikisht. Zoti Engjëll, faleminderit që je pjesë e Episkut dhe për gjithë kontributin tuaj që po jep një peshë shumë të rëndësishme për të lëvizur mendjet e shqiptarëve. Edhe këtë po e vuajnë gjithë ata sot, ata që janë sot në pushtet. Ata me që ti po e përmend këtë që ata po vuajnë dhe ata sa po kanë filluar të vuajnë. Ne e kemi thënë. Po. E kemi kaluar nga Engjëlli kundër djajve, i kemi bërë ato që djajt të jenë kundër djajve. Pra, ata të mëdhejt po han të vegjlit. Ku e shihni? Edhe njëri tjetrin. Edhe njëri tjetrin. Edhe njëri. Po patjetër se duke ngrënë të vegjlit vin edhe ke ata që janë pak më tani, më tani unë do ta filloj nga një lajm që ti përmende punën e vjedhjeve që i bëhet shtetit shqiptar. Po nuk i bëhet vetëm shtetit shqiptar. I bëhet shteteve europiane, do të thënë komunitetit në tërësi, po edhe shteteve të veçanta të Europës. Ashtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë nuk duhet ta them që kupolat e këtyre shteteve në vetvete janë kupola kriminale. Dhe do ta shpjegoj me pak fjalë që ta kuptoni ju asi. Do të marrim për shembull rastin e Amerikës. Në luftën në Afganistan, Amerika ka investuar ose ka paguar 2 trilion dollar. 2.000 miliard dollar. Gjatë 20 vjetëve janë paguar 2 trilion dollar. Dhe 90% e këtyre parave që kanë dalë nga buxheti i shtetit amerikan janë kthyer nga amerikan. Po pra nga qytetarët amerikan, kur themi shteti se shteti i merr parat nga qytetarët, pra qytetarët i kanë humbur këto 2 trilion, po 90% e këtyre parave janë kthyer prapë në Amerikë. Po jo në xhepat e shtetit, po në xhepat e zyrtarëve të mëdhenj dhe të kompanive të luftës. Domethënë kompanive të prodhimit të avionëve, të predhave, të tankeve, më the tash. Dakor? Të pajisjeve të mbrojtjes etj. etj. PPP-ja. PPP-ja. Siç e kemi ne. Pikërisht po. PPP-ja. Luftë atëherë. Do t'ju them një rast tjetër që është lidhet direkt e kësaj niveli. Një vjedhje pa së fare. Dhe këto që po ju them nuk janë të shpikura nga unë, po janë të thena nga personi që ka asistuar kur është hedhur firma. Atëre, në vitin 97, më falë, në vitin 99, në kohën e luftës në Kosovë, këtu në Shqipëri kanë ardhur forcat të vendeve të ndryshme të NATO-s. Kanë qenë Gjermanët, Belgët, Francezët, Italianët, Amerikanët, e ku di unë. Gjermanët dhe italianët kanë qenë pozicionuar në Berat, në zonën e Kuçovës, do më thënë në zonën ku është aerodromi tani. Po, po. Do më që ka qenë dhe atëre. Do më thënë, ka qenë aerodromi Ushtarak, atëre. Ishin dislokuar aty, kishin të gjitha mjetet e randa, naturisht për raste lufte, mjetet e gjenjere, armatime tjera, tjera. Në atë kohë, për shkak të lëshimit të pushtetit, po thuaj se në pikën zero, në Berat të gjitha plerat i dheshin buzlumit. Po ishin, do pëthën, filluan të ndosin në mënyrë të të mërshme ambientin. Bile dhe ujrat e zezat dherdeshin aty afër. Sepse nuk ishte landfill, nuk ishte mjete transportuese për të çuar në një landfill. Fatmirësisht ne kemi landfille. Tash ne kemi këta, po flasim për atë periudhë. Dhe nga ana e bashkisë, nëpërmjet një personi që i lidhte palët, u bë e mundur që forcat ushtarake gjermane të dërgonin mjetet e rënda për të pastruar lumin. Një punë jashtëzakonisht e madhe në atë kohë për vendin tonë, për Beratin. Po ta them me sinqeritet, domethënë Berati po, si i thon fjalës po psonte dëm të jashtëzakonshëm ekologjik. E vajtën forcat ushtarake, domethënë jo vinça, jo ekskavatore etj. Dhe pastruan të gjitha të pjesë të lumit, hapën mundësinë që lumi të kalonte fare në rrez dhe edhe ato mbeturin na qitheshin ti merrte lumi. Domethënë mos mbeteshin aty. Ashtu. Por të gjitha këto mjete ishin tashmë aty. Domethënë shteti gjerman kishte paguar
për të gjithë kohën që ata rinin aty, i paguante për ditë. Kishte buxhet veçantë, natyrisht ishte doja kështu, që ata që rinin aty, këto mjete, këta njerëz paguheshin për ditë nga qeveria gjermane. E qartë. Dakord? Ça bën? Pasi mbaroi punën, generali gjerman ka shkuar në Berator, në bashkinë e Beratit, dhe i ka kërkuar që kryetari i bashkisë Beratit të hedhë firmën për 32 milion marka. Punë që ushtria gjermane kishte bërë në favor të bashkisë Beratit. Po këto para në fakt që do merreshin apo s'do merreshin nga bashkia Beratit nuk ka rëndësi fare, po ishte një fond shtesë i pa justifikueshëm. Pra nga diçka që ato e kanë krijuar po vetë. Po pra, se ata ishin për ditë aty, nëse rinin, apo nëse punonin ishte njësoj. Ata njësoj të bëjmë një dëm, le të themi, ta pastrojmë po vetë dhe të kërkojmë lek për të dëmin që bëm vetë. Po, se këta, do më dhenë, qeveria gjermane e paguan të këtë pjesë. E qartë, pra, është marrë dy herë. Është marrë dy herë kjo para. Dhe ku kanë vajtur dhe para? Të ju? Jo, të mi, jo, une. Të atyre që odhin firmat. Sa ishin 32 milion? 32 milion marka. Sa jemi sot? 16-17 milion dolar. Dolar. Apo euro. Ere. Do të kalim? Për rreth 3-4 javë punë, dhe gjahë unë sa vazhdoj kjo punë. Që ishin të paguara, atje ishin ata, s'mund të lëvisnin. Ishin të detyruar të rinë atje. Ishin në gatishmëri për rast lufte për Kosovën. E kupton? E qartë? Me që pyetët juve, gjithë shtetet sot, për shkak të një veprimtarie gryese të përfitimit makut të zyrtarëve të lartë, dhe rasti im është më konkreti, shtetet nga dalë kanë përshkallëzuar sasin e përfitimit të paligjshëm, sasin e korruptimit, për hapin e korrupsionit, të shantazheve dhe pothuaj se gjithçka sot funksionon dhe e kam thënë prekohsh në sistemin shantazh-korrupsion. Njëra palë shantazhon, tjetra palë paguan. Ose në rast se ndërveprojnë me njëra tjetër. Ndërveprojnë me njëra tjetër në mënyrë kriminale. Ashtu. Do të flasim pak për shumë lëvizje të mëdha që janë bërë në Shqipëri. Lëvizje në rang drejtorësh. Drejtori i policisë Rumbullaku. Së shpejti unë do të bëj një padi penale për persona me pushtet, që po branda kësaj logjike të shantazh korrupsionit, kanë ndodhur këto emrime që thuaj ti. Njëri prej tyre është pikërisht ish drejtori, ish do i quhet tash. Muhamet Rumbullaku. Jo, edhe ma Muhamet Rumbullaku, po unë e kësha fjallën për pezën. Për drejtorin e... Drejtorin e radio-televizionit. Ashtë. Si që dini, Artur Peza ka qenë fillimisht gazetar, ashtu. Nga gazetar kaloi deputet i PS-s, dhe në kohën që ishte deputet i PS-s edhe në cilësinë e tij si gazetar, unë e kam takuar, dhe kam folur për këto probleme. Zotëria pa tjetër ka vajtur e ka thënë Edit, sepse i thashtë dhe unë vetë thuaja, dhe që ndodhi? Ko më vonë, zotëria u mor i pandehur për një shumë prej 1 milion dolarësh aksione. Për gjithë publikun, kush është Artur Peza, që lidhe ka me Fred Pezën? Më falni, Fred Peza. Më falni, Fred Peza. Dhe Fred Peza, do më thënë, që në cilësin e ti si deputet dhe si gazetar, mor i vesh këto lajme, ja tha Edi, dhe Edi tha për mjullgojnë, tha se të pakojmë ne. Unë s'kam asistu. Në kine dhënë informacion në Fred Pezës? Po pra. Dhe Alfred Peza nuk bërë... E përdori këte? E përdori këte për të përfituar. Pa ko më vonë kësaj bisede, që naturisht nuk u pas një e mirë për mua, as për publikun, po u pa një e mirë e madhe për zotin Fred Peza, sepse zotëria u kap matë me aksione 1 milion dolar, që pas taj u shdukun, sepse prokurorët korruptojnë... Kur është kapur matë për të 1 milion dolar? Apen në ato vite 2014, 15, 16, sa ka qenë. E këtën, u hap, u mori pandehur, dhe më dhe në ju shpal akuza, kaloj në gjyqë, u dënua, pastaj në shkallën tjetër, u shfajsua, se gjasme ishin të justifikuar aparat. 1 milion dolar, aksione. E këtën? Dhe nga ndë e zotëria,
natyrisht ky tashti është pjesë e lojës së pushtetit. Mori. Se tani nuk është më as është i RTS-s. Është. S'është më drejtori, është. S'është i RTS-s, po është i Top Channel. Peza, Elfa Peza. Është për llogaritur për të kaluar drejtori informacion. Por do kaloi Elfrid Peza drejtori. Por drejtori në Top Channel. Siç kaloi Ben Blushi. Me të njëjtën logjik. Po ç'lidhesh kanë ta nuk të tërë janë edhe një herë, të tërë janë shumë aludos edhe një kjo lëvizje e Grida Dumës nga politika që kalojnë në të tërë janë persona që kalojnë, domethënë, bëjnë sikur e qin dorë nga politika për të përfituar direkt nga një ndërmarrje më e madhe. Direkt fitim pruse. Duke qenë deputet ai nuk pranon dot rishfete. Ti e di shumë mirë. Me ligj nuk lindhet. Me ligj jo. Ashtë. Por duke kaluar në ndërmarrje private, ai mund të marrë në një rrok çati do qefi. Siç mori Ben Blushi, 1 milion dollar, 1 milion euro për 4 vjet. Kaq ishte kontrata. Jo, to janë publike, e pastër fare. E pastër fare, domethënë ky është korrupsion ilegalizuar. Ilegalizuar, por jo ilegal. Jo legal, jo legal, jo ilishëm. Po ilegalizuar, do më thënë ilejuar qëllimisht nga kreu i shtetit për të mbuluar pislagjet e tia, marveshet kriminale që a i ben në kurisë të tjerve, si do mos kundur meje. Po kështë nga këta, Fred Peza për rase konkret që ju përmendet, apo vet Edi Rama? Edi Rama arë të qënë. Edi Rama. Pra po ky po ju ushe me ato lukët e veta. Ky është personi që është kontraktuar nga zyrtarë të lartë europian dhe amerikan për të mos lejuar që në Shqipëri të shifet e vërteta. Jo vetëm në Shqipëri, po asë andej. Po pse nuk ka lidhje me këtë që ka denoncuar gazetaria për ngacmim seksual etj etj. Çfarë këto budalli që ngacmime seksuale, çfarë këto? Kush merret me ngacmimin seksual? Po lere budalli që ai ka dhënë ndërhiqje për shkak se gazetaria e ka paditur për ngacmime seksuale. E ka paditur, ka paditur në gjyq. Ka padinë në gjyq. Po, ka dalë shkresa, po. Shumë bukur. Do paguaj dhe brate. Pra, nuk ka lidhje me këtë gjë kjo lëvizje e madhe. Jo, jo, shiko. Ose tërheqja e tij nga RTS-ja. Dëgjo këtu. Ai dhe kushdo tjetër quhet fajtor dhe dënohet. Dënohet nëse ka kryer aktin, nëse ka ushtruar dhunë apo çfarë do lloj dhune tjetër. Ligji e ka të përcaktuar, nëse ai zotëria e ka konsumuar aktin, ai shkon diçka më të madhe se sa kjo. Shumë merr më të madhe se sa kaq. E kuptoj. Po përsa i përket rrumbullakut. Atëre rrugës së tij. Rrumbullaku, siç nuk është e parë që ja u them, ka hyrë në detyrë pikërisht për shkak të misionit të vet. Prit. Në detyrën e tij si një nga drejtuesit më të lartë të policisë shtetit në kohën e Sali Berishës, ju e dini, është. Ka qenë në drejtor zotëria. Dhe pa pritur në vitin 2018, akoma një çik më përpara, ky u fut në AMP, do më thënë në SHCB-a në atë kohë. Po si mund të futet njeri i Sali Berishës në strukturat e dramës? Si thonë ju? E thjesht fare. Sepse informacionet që disponon të policia, dhe pikrish këta që kanë qenë krerë të policis, i shfrytzuan për të shantazhuar Edi Ramën. Po si ka mundësi më ju? Prit. E një ta gjë ka ndodhur dhe me personat të tjerë, Tasaj Kupole, që pa pritur një ditë bukur, uftuan për të marrë drejtimin e policisë shtetit. Dhe si shtë thash, ecën e ecën, u konsumuan dhe këta vetë, si që kam thënë, Muhamet Rumbullaku ishte personi që duke marrë, duke qenë në kryet të AMP-s apo të SHCB-as, ishte personi që mbuloi veprimtarinë kriminale të Gjevair Bilajt dhe të Gramosuruqit dhe të Kujtim Gjuzit. E këton? Dhe ju është përblyhe me një post akom më të lartë, vajti u betë drejtori përgjishme i policisë shtetit. Deri në momentin që të gjithë e kuptuan se, dhe më dhenë, gjarat po shkonin gjithmonë më keqë. E normal që do shkonin gjithmonë më keqë. Unë për shembull, dy herë kam kallëzuar penalisht, Muhamet Rumbullakun, po ka dhe një gjithë tjetër. Është normale që një njeri i korruptuar apo i dyshuar për një veprimtari për shpërdorim detyre apo çfarë do që të jetë, të iqet nga detyra. Po varet momenti kur iqet. Pra ai mund të ishte hequr me kohë. Ai mund të ishte hequr me kohë, po pse uaj tani do thoshti? Po pse? Sepse pikërisht tani një dosje ka vajtur nga ministria e brendshme në drejtë. Po pse është dosje juaj?
dosje ime. Ka vajtur nga Ministri e Brendshme në Drejtorinë e Tiranës, nga Drejtoria e Tiranës në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë Shtetit dhe kjo dosje do të zhbllokonte të gjitha veprimet që deri tani në mënyrë kriminale dhe më të poshtë të mundshme janë kryer kundër meje nga vetë kryeministri. Dhe eqja e drejtorit përgjithshëm e pamundson zgjidhjen e problemit të paktën përkohësisht, derisa të vijë një tjetër. Pse, do më thënë ai që e rikthye, le të themi rumullaku, le të... Jo, e ka për detyra, e s'ka që s'ka nga jamban. Pra kishte ardhur një pikë që do të zgjidhë. Kishte ardhur një pikë që ai do ta zgjidhte se s'bën. Dhe le të themi në mënyrë të rthort ose të drejtë për drejtë, un po e them pak më kështu që ju keni detyruar rumullakun që t'japë dërheqje apo jo. Shtetin që kam detyruar shtetin që rumbullaku që të bëjë një veprim kundër rumbullakut për të zgjidhur radhën e vet. Pra rumbullakun e kanë hequr, jo se dërheq. E kanë hequr edhe çfarë dërheq. Ku ka dërhequr çfarë flet? Nuk ka dërheq fare, nuk. Po nuk ka dërheq, nuk ekziston dërheq këta se njohin dërheq. Po si ka mundësi që ne jemi akoma pa drejtor të policisë shtetit? Mirë, do zgjidhet një drejtor, s'diskutohet. Po më klart të policisë shtetit. Po do zgjidhet se s'bën një drejtor. Si ka mundësi që këtë herë ndryshe nga herët e tjera, po e kërkojnë me këto njoftimet aplikuese, pra që bën shiko. Aplikant të ri. Dgjoni, unë kam thënë shumë herë, po ja them edhe sot. Edi Rama bën veprime të zgjuara. Është një nga ata njerëz që e kupton deri ku mban ujë pilafi, siç i themi neve. A kupton? Kur ka mundësi të tregohet, domethënë autokrat i mirëfillt, dhe ja lejon situata e ben, dhe kur nuk e ka këtë mundësi, me këshillimin e drejt për drejt atyre që janë në Europë edhe në SBA, të cia se më the të thash, ai bëhet njëri jashtëzakonisht demokrat. Si tani shikoni ato fjalimet, ha? Sa afër popullit. Sa më afër popullit, ha? Qysh të komunikojmë sa më mirë me popullin, qysh të ofrojmë të uajt. Listat e hapura. Listat e hapura, ku di gjë unë. Do më thënë, këto veprime aji nuk i ben vetëm, këshilohet, ose drejtohet nga të lartë. Por, rezultati është po aji. Në fund fundit aji synon që gjithmonë po shtetin dhe... Ma të policia shtetit është e pavarë nga vetë Edi Rama ose këta që janë... Policia e shtetit udhëhiqet nga ligji si çdo institucion tjetër. Pavarësisht se në një mënyrë apo shpesh te prandaj harroj shpesh. Pavarësisht se në një mënyrë apo në një tjetër, për shembull shërbimi informativ është direkt në varësi të kryeministrit, sepse është i detyruar që të gjitha informacionet dhe analizat ja përcjellë kryeministrit me qëllim që ai të ndërtoj punën e vet. E kupton? Por në bazë të ligjit ama, jo në bazë të interesave të tij. Po, patjetër. E kupton? Dhe ligji është i mirë përcaktuar. Kjo bëhet, kjo nuk bëhet. E kuptove? Edhe policia e shtetit shu. Nëse policia e shtetit konstaton se kryeministri, ministri, presidenti, shejtani ka bërë vepër penale, ajo mbledh dokumentacionin, i mbledh provat tëra, ja çon prokurorisë dhe kërkon dënimin. Po, si shpjegohet që janë kaq shumë lëvizje, RTSH-ja, drejtori i policisë, drejtorisë... Po çka ka për të kuptuar ty, shteti ka rënë. Këto zvendësime... A ishtë këtë tjetër më? Po pra, shteti ka rënë praktikisht. A i nuk do që të funksionoj shteti. E di që nuk ka rrugë tjetër, shteti duhet funksionoj se s'ben, ligji duhet funksionoj se s'ben, a i ka dhenë fjalë, na ju thot për ditë ndërkomtarve dhe medjave ku do në botë që ne po bëjmë namin për të qenë shteti më i mirë, më i modernizuar, më demokratik, por a i e kupton që gjerët nuk funksionoj, në që a ben, hatë veqit për shpëtuar veten. E gjerën vetë tjetërin, e mbanat e sa kosa konsumohet a i, e gjerët e vetë tjetërin, ja ku e ke balën. Me që si jemi, po. Po, një mua, një vit. Po. U konsumua, e pa ndoshta balla vetë mund t'i këtë kërkuar gjera që a i nuk do që t'i bej. Që nuk do t'i bej balla? Jo, balla, balla, duke parë situatën, po, duke parë situatën brenda Ministrisë Brendshme, problemet që ka policia, problemet që ka AMP-ja e tjera, mund t'i këtë thënë ati që du të bërë kjo, a i se ka pranuar, ka e që balën për të futur një tjetër. Me qënë se mdole të gjithë të levizit e Ramës, i kypë ndjen një loj frike. A ndjen Rama ndjen një loj frike? Nga kush ka frik Rama? Nga spaku? Jo,
nga spaku. Atëre, dal ti ndajmë që gjarat, se si që shikoni Amerikanë të hynë dalin edhe, edhe këtë javë kanë qenë dy personaje, një drejtoresh që drejtoresh drejtoria atje, këta e mbajnë si kur tjetë vetë presidenti, vjen edhe një general edhe aji merë urdra e dekorata, pa sekundë që verë kembët këtu, edhe indrojnë qorabe direkt, edhe është bërë normale kjo punë, edhe ata hynë dalin edhe dorë në Altin Dumanit, bravo t'i quni mirë, se i zgjitha dhe të tyre. Ta një t'indajmë gjerat. Ligi dhe SPAK janë dy strukturat të domosdoshme për shtetin shqiptar, sot. Dhe më të mirat që mund të kemi, por, jo në dorë në Altin Dumanit, e të Klodian Braus, e sa dhe sa të tjerve. E kuptove ndryshimin? Thonë nga ana de jure, jo de fakt. Do më dhenë, de jure SPAK është një organizatë shkëlqyër, një agjensi shkëlqyër që na duhet neve, por de facto ajo po bëndë kundërtën. Ajo po manipulohet, ajo po manipulon, ajo po kryen veprime kriminale shumër më tepër nga që kanë kryer, për shembull, Muhamet Rëmbullako e më dhe të thash, e tjera e tjera, çdo ditë ata tjetër... Aty është foleja, bra. Aty është foleja e krimit. Dhe është fatkeqësi e madhe që të thuash sot të njëjta fjalë që thot Sali Berisha. Po, si Sali Berisha kështu thot. Ata janë organizatë kriminale, po këta e kam thënë unë shumë herë më përpara se Sali Berisha. Ama unë, në ndryshim nga Sali Berisha, kam kërkuar i pari që Sali Berisha të shkojnë burg. Dhe SPAK, duke u kapur pas 1.000 dolarve, ty 5.000 atje, 18.000 atje, po fshehe shumat miljard që ka vjedhur Sali Berisha. Dhe si që theti, jo më kotë dënimi Sali Berisha se është kërkuar në 11 shtator. Po, do dalim pra të kjo pyetje, po mike nga jo, mike se ka frikë, nga kush ka frikë? Nga ligji. Po kush dhe bëj ligji, më si ju thë? Une. Kush dhe bëj ligji? Une. Ka dhe shumë të tjerë, po unë po njërë. Ka frikë Edi Rama nga juën? Edi Rama... Më falë për shprejnë ashtu gjak ditën dhe natën kur të gjonë ato që themon. Nuk e di këtë përqarkullon i foto, nuk e është vërtet, a është nga inteligencë, si po anëponë shumë gjore nga inteligencë artificiale. Edi Rama djevë ishe parë, pra që qarkullon i foto në internet, ku ishe shumë i krusur, shumë i plakur, i thinjur, i lodhur, te i mase. Më vjen keqë, po unë, me që ma përmende, unë nuk i besoj inteligencës artificiale, dhe vetë do themë këtë... Aludoj unë themë, unë tjenë gjërë tila këshu montaje, por nuk e di ndoshtë mund tjetë dhe vërtetë, se kam parë nga afer. Asë unë se kam parë. Po qatë flasun, për kurse kam... Tashi, digjojnë që këtu tashi. Që një njeri në... Që një njeri... Atere, nga sekonda që ti e ke parë, kur ka marë pushtetin në 2013 dhe sot, kanë kaluar 11 vjetë dhe nuk janë pak në moshën e ti. E këtën, do më dhenë, nga mosha 29, dhe moshën 60 vjetë, ndryshimi e shumë i madhë, i moshës. E dyta, pesha e përgjegjësisë që ai ka mbi vete është e jashtëzakonshme, edhe si kur tjetë njeri u më i ndershëm në botë. Dhe treta, pesha e mëkatit të ti është, si kur i ke venë një planetë sipër, në kurisë. Ai... Zoti e di se si imbanë të gjitha ato mëkate që kanë kurisë, edhe në shpirtë. A e mendojnë ato këte që thot ju të një? Ti është i sigur që erë pasere ju shkojnë mendja. Ka momente që i fusin nga një të bardha ta këshu vi, këshu për të ardhu në qef, po kur i këna jo, dhe kur mbeten... Fusin një tjetë prapë? Jo. Si s'ka si... I që benë ashtu si shtu e ti, krusen edhe benë këshu si mace gjusë me ngordhur. Me zi presin edhe vizit tjede, mirë. Në dalim tek një mesaj, në garë një mesaj nga ata që ne në ndjekin, nga ata njërë shumë besnik, pra që ndjekin, janë shumë video tonat me Angelin, që janë në YouTube në kanalin PISK. Një mesaj është, a është koincidencë, rastësore, apo ka diçka që ndoshta ju mund në shpjegoni me pyetjen që na sjell edhe personi. Ilir Beqa u arrestua me 4 korrik, ditën e pavarësisë së Amerikës. Berisha shkoj në SPAK me 11 shtator, ditën që ranë kulat binyake. Ka ndo një lëvizje amerikane me këto që ndodhën? Po që ka një lëvizje amerikane e di dhe bufi, se ata janë për ditë aty, e thonë apur. Po këtu ka një gjetë tjetër, sigurisht. Dhe nuk është e repar që unë e vëthem. Ta marrë me radhë, Berisha me kategorik ditën për pasisë Amerikës. Po pra, edhe njerë. Në Amerikë, ashtu si dhe në Shqipëri,
është ligji dhe maliqi. Po. Është. Prallë nga e kaluar. Prallë nga e kaluara. Maliqi është i fortë. Për shembull në Amerikë presidenti është absolut. Ka pushtet absolut. Po, ndryshe nga Shqipëria. Po. Gjasme këtu jemi demokraci ndryshe, po ata atje presidenti ka pushtet të plot ekzekutiv. E kupton? Pik. Do më thënë i ka të gjitha pushtetet. Por ama atje funksionon ligji. Funksionon senati, funksionon kongresi, funksionon mediat. E kupton? Ka njerës të fuqishëm të mbrojtur. Do më thënë përveç faktit që ligji mbron njerëzit, ka dhe, do më thënë, opozit, që është mbrojtur ekonomikisht, se mbrojtja ekonomike është e jashtëzakonshme, është baza për të ashtu. Nëse këta njerëz sot mua më trajtojnë si udoqefi, është pikërisht sepse më kanë hequr çdo mundësi ekonomike dhe unë i kam kallëzuar dhe vazhdoj t'i kallëzoj për grabitje dhe për pengmarrje. Dhe kjo vjen pikërisht nga Edi Rama. Unë kam prova dhe do vazhdoj të nxjerr prova dhe një provë ka dalë para pak ditësh. Dhe pikërisht prandaj juve shikoni këto lëvizje të Edi Ramës. Ju të them një gjë. Sa herë, dhe u kam thënë edhe më përpara, sa herë që shikoni që këta personazhe të mëdhenj të huaj vinë mbështesin Edi Ramën, ata kanë njallë shumë të madh vetë në radhë pa. Edi Rama nuk është gjë tjetër veç se njeriu që mbron ata. Po, që përdoren ata. Po pra, SPAK nuk është gjë tjetër veç se një organizatë kriminale që ata e përdorin për interesat tyre në vend që ta lënë të lirë, të funksionojnë në bazë të ligjit. Do të bëj një pyetje, nëse do ta lënin të lirë, a do vepronte kështu Edi Rama? Do të bënte më shumë për shqiptarët? Nuk e kuptoni ju një gjë. Edi Rama ato që i bën për shqiptarët i bën për vete. Është e kundërt të asaj që thot ai. Nëse nuk do e përdornin për ata. Nëse nuk do e përdornin, po ai e ka marr pushtetin për të përdorur. E kupton ti? Është ajarë. Ardhja e ti në pushtet dhe shumë të tjerve është bërë në bastë një kontrate, do më shërbesh mua, ndryshe unë ti presë kembet. Brenda sekundës ja presin kembet ata, Ramës po s'u shërbehu atyre. Nëse aji nuk do t'ju jep të gjadrin, shëngjinin, e më dhe të thash, Porto Romanon, ishullin e Sazanit e tjera, ata ja presin kembet brenda sekundës. Nëse ai nuk i lejon të vjedhin kështu siç vjedh ai për ditë miliarda. E dini juve? Brenda sekondës. Ata u prishën me Sali Berishën pikërisht në sekondën kur dështoi tenderi al petrolit. Sepse ishte pazari i tyre që të vistin paratë mia, 1 miliard dollar e më tepër, t'ja jepnin në rezartacit, të blinin al petrolin dhe të nxinin 6 apo 7 miliard të tjera fitime neto. Dhe kur kujtuan që Sali Berisha i trahtoi se donte ta mbante për vete, ç'a ego e paska. Pasi un kërkesën e bëra FBI-s, si japin ju keni një copë shumë vogël aty. Pse si ju japin ju atë dhe ç'a të vogël? Ç'a të vogël? Të kësaj pjesës që thotë. Jo, unë kam të tarat pjesët ato që kam, unë kërkoj ato që janë të mjetë, unë kërkoj ato që janë të tuajat apo të shtetit. Së fund mi Altin Dumani është parë në Bazel. Atje ku fitet që është edhe ky tigri, Arben Ametaj. Arben Ametaj nuk është në Bazel. Nisë, është në Zvizër, se ku do që tjetë në Zvizër, mund shkoj edhe në Bazel. Po pra, po, sigurisht. Praktikisht Arben Ametaj është në Itali. Është në Itali, e? Po pra. Po, ashtu është, po, nga kufiri italian me aty ku është Arben Ametaj është gjysmore. Mund t'i kështë dhe në kam. Pra, oke, a ka dhe i lidhe, që në cika, është Zvicër, Itali, janë shumë afrë, më njërë tjenë gjysore, thoni ju. Tani, të mos meremi me amëndësime idiote. Me amëndësime, por, unë e njës nga kjo për të shkuar të kjo tjetra që ky Altin Dumani, edhe por unë do them një gjë tjetër. Ky Arben Ametaj, a mos po përdoret një lloj lidhje? Është përdorur çin sekondën e parë diçun. Ti e di që në sekondën që Arben Ametaj ka vajtur në Londër, tek ish, domethënë tek bashkëshortja aktuale, që kishte ikur ajo e para, ka vajtur dhe Altin Dumani. Ka shkuar atje? Po, njëkohësisht. Janë taku bashkë pak ditë. Po se dim ne si mund ta dim ne se kanë qenë apo s'kan qenë bashkë ata. Por asësi nuk mund tjetë, që ata shkojnë po thuaj se njeri para tjetër në mbrapa, pun ditësh, pun 2-3 ditësh, apo pun jave. Edhe kjo
që po thuaj ti mund të ketë një bazë të vërtetë, por ne s'mund të flasim për gjëra që si shikojmë dhe s'kemi asnjë provë. Por ama Altin Dumani është qartazi një njeri që po saboton qëllimisht dhe në mënyrë të strukturuar. Po pra se ndoshta Ahmeda mund thot diçka të vërtet, ose janë vërtet ato që thot, ose... Atëherë Arben Ahmed, Arben Ahmeta, shiko këtu, Arben Ahmeta i ka plot... Ndoshta vi ofron një ofertë tjetër. Gjë këtu, Arben Ahmeta i ka plot gjera... Ndërko gjerra... që ti në shite si kur kërkohet nga Spaku. Gjë këtu, Arben... po pra, që... pikrisht. Po para se ta kërkon dhe Spaku e kam kërkuar unë ardi që. Okay, jo, jo, e dim se dim mirë fare neve, se në momentin që Arben Ahmetaj ishte në hetim dhe hetimin e kishte Klodian Braho. Klodian Braho e në po atë kohë kam baruar kallëzimin në komisariatin nr. 2 dhe në prokurorinë e Tiranës. Dhe me që morën vesh këta, dëgjoj mirë, Klodian Braho e mbylli hetimin. Po. Ndërkohë që prokuroria e Tiranës e mbante pesull pa dhënë asnjë përgjigje. Kaluan 6 muaj, Arben Ahmetaj iku. Ndërkohë që Spak hapi hetimin. E la qëllimisht për t'ikur. Të dyja prokurorit. E lanë qëllimisht t'ikte. E kupton? Tashti, sot jemi përsëri për para një situatet të tilë. Të gjitha veprimet që nuk i ben prokurorit e Tiranës, nuk i ben Spaku. Qa ndodhë? Si që diti unë kam vendimin e formës prerë, ka 4 muaj që nuk e ben, dhe qa thonë? Thonë, po jo, thonë, këta ne emër ne nuk mund t'ashtë shënojmë të Gencekos, të guvernatorit, sepse kjo është ashtu kompetencë e Spakut. Spaku në fakt e kishte Gencekun dhe e liroj. E kupton ti? Dhe, dhe më dhe kjo loj, se ben ti, se ben jun, jo për të besh ti, jo për të ben jun, është loj e tyre, me marveshje. Dhe sa për djeni, kompetencën e di gjukata, gjukata po të mos e shikonte të mundur që ishte në kompetencën e vetë, gjukata e shkallës parë, qoftë ajo e apelit, do të pezullonin çështjen, do të shpallnin mos kompetencën dhe do të çonin Spakut, kështu thot ligji. Po. Por ata kanë marrë vendim, kanë shënuar emrat, kanë shënuar veprat penale dhe çfarë ndodh? Prokurori atje guxon e thot unë shfuqizoj vendimin e formës prerë. Ta janë marrosur ashtu. Se kupton ti? Po si mund të bëjë një prokuror një veprim të tillë duke ditur, do më thënë duke supozuar që kjo është një vepër e rend penale dhe a i duhet ndiqet nga Spak. Po ata e din shumë mirë që Spak nuk i ndjek. Ata e din shumë mirë që Spak ja u kërkon këtë gjë. E kupton? Këtu jemi në një marveshje kriminale nga më të renda dhe me që më the atë datën 11 shtator të Sali Berishës, që përkon pikërish me kullat binjake, është një gjë që kam thënë prej shumë kohësh, që Sali Berisha ka sabotuar qëllimisht, ka vjedhur fondet e antiterrorit. Dhe praktikisht amerikanët po ju thonë troç shqiptarve që ky njeri ka ndihmuar terrorizmin me mënyrën se si ka vepruar. Të gjitha ato fonde që nuk i zbardhen Sali Berishës janë pikrisht ato fonde me shumë marramendse që Sali Berisha, Ilir Meta edhe Edi Rama i kanë futur gjepat e tyre. Por që duhet shkonin për tjetër, krej tjetër gjë. E udojmë, prandaj të thashun, në Amerikë është ligji dhe maliqi, e në Shqipëri është ligji dhe maliqi, po shqiptarët, ata të vejlit, si puna jote, si puna ime, kanë vetëm një rrugë, me ligjin. Po dhe këtë ligjin për ndryshën herë pasherë, kushtetuta, sa herë ndryshën? Jo, në thelbë, në thelbë, hajduti është hajdutë. Vrasës e është vrasës, shpërdorësit e tyres ka ca margje që mund të shpëtoj, po kalon një cak nuk shpëton do të me. Ku të shkaj shkoj folin për e? Kush folin për e? Nga Burgu, doli, folin për e. Folin greqisht për ne shqiptarët. Prit. I zjedhur, ose në kandidim për zjedhur në Shqipëri. Dale tani, që do kuptoni një gjë. Për Fredi Belirën e kemë. Po pra, po, atere. Në sekundën që është arestuar Fredi Beleri, ju e dini që ka pasur gazetarët grek ishin gjithmonë atit e Spaku, nuk e di besoj i keni parë. Dhe unë kam takuar gazetarët grek dhe ju kam thënë, me që ju po e interesoni për Fredi Beleri në beni punën tuaj, se ju jeni gazetarë dhe e beni punën si shdini juve, po dijeni që Fredi Beleri e ka berve e për në penale, është i dënushëm. Fakt tjetër është që si Fredi Beleri kanë berë të terë. E kutonë?
Do më thënë, Fredi Beleri në një farë mënyre ka të drejtën të ndje i vetën i persekutuar, sepse a je di... Po, shumë e të si sa... Po, sepse a je di që qa ka bera i kanë bera dhe të tjerët. Ka shokët për rreth. Të gjithë. E Drama, Sali Berisha, Ilir Meta, njerë ka në rutinë pagesën për të bler vota. Se ka problem fare ata. Të putan? Mënda mirë. Por ka një gjë tjetër që ta kuptonë juve. Fredi Beleri është armik. Dhe Fredi Beleri nuk duhet të trajtoj si një njeri që ka bler vota, po si një njeri që ka vrar. Ka vrar shqiptar për llogaritë të shtetit grek. Dhe sa për dieni, unë dyshoj që veprimi... Pas një se thot media këtë... Unë dyshoj, jo e kanë thënë ato, tërë e kanë thënë që Fredi Beleri është dyshuar se ka marë pjesë në sulmin në Peshkëpi, në Librazhët, ku janë vrarë ushtarakët shqiptarë. Tani, problemi këtu është ndryshe, që ta dini juve, grekët mund të kenë sajuar vetë të gjithë historinë e Fredi Belerit. Cilën histori? Historinë e parë që ka vrarë shqiptarë? Jo, këtë, të arestimit. Po, për çështje. Do më dhe në, unë mendoj që ka qenë një plan historolluar për të ashtuar pikrisht Fredi Belerin për të ashtuar përfundimisht dhe për të shpëtuar veten. Për të pastruar, dhe Erik. Për të pastruar të dyja palët. A që mos merën me qështje më kryesore që është vrasjes? Pikrisht, pra, se nëse shteti shqiptar do të ngrinë të një akuzë kundër Fredi Belerit për vrasjet në Peshkëpi, do ngrinë të akuzë kundër shtetit grek. Pa, do ishte luft me mangë. Sigurisht. Por që andodhë? E shikoni si sa erë vinë Turqit këtu dhe i kërkojnë Nedi Ramës, duam këte, duam atë dhe Eri gati tu dhe ja u jep të tëra? Pa, një pushtimi dytë. Në një farë mënyre, Turqit nuk janë në atë fazë, nuk besoj që Turqit kanë ndëryrë në atë piksa për të uzurpua shtetin shqiptarë si që ben Italia, për shembul. Por kanë përfitimet e tyre, i kërkojnë ato që duan. Po mos aroni që shtetit Turk ka mundësi maksimale për të shantazhuar Edi Ramën. Nëse shteti Turk i thot ato që ka për të thënë, Edi Rama nuk e nxjerr me kokën nga burgu dhe po të ishte në Amerikë, do të qoni në dhomën me gaz. Aty e ka vendin, e? Aty e ka vendin. Qo se të kishin dorë ju, këtë dhe i bënit? Jo, në qo se do kisha dorë unë do të arrestoja brenda sekundës dhe nuk do linja gure kusur pa e detyruar drejtsin të bende punën e vetë. Dhe një fund. Po unë nuk jam gjykatës, nuk jam prokurorun. Ama, gjerat thuan pikrish që organet e drejtsis dhe të ligjë batimit të ndjekin ato linja që duhet të ndjekin, si shtot ligji. Këta e kanë mbushur dhe e kanë zbrazur kupën e rdiqunë. E kuptoni? Dhe këta nuk kanë mundësi tjetër, vese shikoni, në shdo sekundë që këta ndjen në halë, këta thresin përfotësimen nga jashtë. Vjen drejtoresha nga Amerika, ishtë nëngonë dorë në ti, bravo, kjo qëni mirë. Artin Dumanit. Po jo, po tashina kanë ardhur medjet dhe thonë që aji do ngrej sistemet të sofistikuara për të mbrojtur veten me skanim të letrave me njën e tjetërën. Tashi, o kjo njeri i ka jurë frika në palce dhe është më frika cakë se një lepur kështu ordiner nga natyra vetë, ose aji nuk po bëngje tjetër vese në mënyrë të stërolluar, po mbyllë institucionin për të bërë si ti dojë qefja ti. Në të gjitha vendimet, a i nuk je pas gja. Nuk je pa i. As kalzimin, që ta shoqëroj, as dokumentacionin që ka berë, që s'ka berë. Sepse nëse meret një vendim, duhet këta akte atje. Për shumë, unë kam kalzuar x-in atje, se më ka vjetër 5 lek. Ta shti, në raport, edhe në vendim, përveç faktit që a i nuk i ka vjetër parat, duhet të shtohen edhe, ka marrë deklarat, s'ka marrë deklarat, ka marrë prova, që ka thena i, që s'ka thena. E kupton, të gjitha këto, nga spak nuk ka asgjë. Spak, sot, në drejtimin e Altin Dumanit, është organi më manipulator që egziston, më i rezikshëm. Në dukje, ata po i shesin shqiptarve si po bet, hapat më dha dhe e thonë në gjithë botën ata. Shkojnë njerës që këtej, ca ta ashtu quajtur profesore, ca ta ashtu quajtur eksperte ku di gjahun, plus politikë kanët, e shkojnë në zënë Amerikës e në Londre ku di gjahun edhe, po spak po ben mrekullira, ti jetë spaku në shtë shtetë botës? Po, gjeja është zakonshme. Për ta mbyllë, dani, kam një pyetje nga ato të minat. Fole. A i këtë gjuar ndo njërë vetën
për të pasur mundësi për të korrigjuar vetveten? Tashi un veten e dëgjoj rregullisht. Për këtë që po them tani për shembull do thosh. Për këtë edhe në përgjithësi, për çfarë do dëgjoj? Si normalisht po, edhe këtë që po themi tani janë pjesë e jetës tuaj. Shiko tani, ti duhet të kesh parasysh një gjë që un kam një bagazh në këtë fushë që vazhdon prej të paktën 22 vjetësh. E kupton? Do më thënë që unë të ke mundësi t'i them gjërat aq të sinkronizuara, aq mirë të reguluara, me ato prova, me ato fakte, me ato mbështetje, me ato logik të përsosur si që mund t'a thuash ti, apo si mund t'a imaginosh ti, se atje do t'dalesh ti, a e shikon veten që t'a korrigjosh. Naturisht mua më duhet... Jo, në një moment saktuar... Shiko këtu, mua më duhet një enciklopedi, një 50 volume, me jo më pak se 1000 faqe, për të thënë ty të gjitha ato që mund të them për ato 22 vjetë që kanë kaluar. Të falenderoj që në e sjellat në formën më të lehtësuar, qoftë duke e nisë nga unë i pari, por dhe gjithë opinioni publik që ta ketë mundësin të lexojë në formën e tij.